kthehen kufizimet në nivel shtetëror në vend, ndalohen dasmat dhe të gjitha ahengjet tjera në ambiente të mbyllura. Ndërsa për të hyrë në kafene dhe objekte tjera të mbyllura, do duhet vërtetim për të paktën një rëndos të vaksinës. Këto janë masat e reja që i ka sjellur qeveria për shkak të rritjes së të infektuarve me COVID-19. Të njëjtat sipas tyre janë për mbrojtjen e popullatës nga koronavirusi dhe për të parandaluar përhapjen e saj. Deri më 15 gusht, të gjitha objektet hotelierike të regjistruara për organizim të ahengjeve mund të punojnë në hapësira të mbyllura vetëm me respektimin e masave kundër COVID-19 me 40% të kapacitetit dhe më së shumti 250 mysafir në pajtueshmëri me protokollet që janë në fuqi. Për klubet e natës, kabaret, baret mbetet në fuqi ndalesa për punë në pjesën e mbyllur të objektit, përveç pjesës së hapur pra terracave me 50% të kapacitetit dhe me numër të kufizuar të mysafirëve, më së shumti deri 1000 persona në pajtueshmëri me protokollet ekzistuese. Nga 16 gushti ndalohet tërsisht puna dhe organizimi të gjitha llojeve të ngjarjeve në hapësirat e mbyllura në të gjitha objektet hotelierike dhe në kafenet, përfshirë edhe ahengjet në objektet hotelierike apo lloj tjetër të objektit të mbyllur. Nga 16 gushti po ashtu nevojitet posedimi obliguar i certifikatës për imunizim së paku doza e parë dhe kontrollimi obliguar i certifikatave për vaksinim në hyrje të çdo objekti, përfshirë edhe objektet hotelierike ku ka më shumë se 30 persona për çfarë do lloj ngjarje, aheng, koncert, seminar, trajnim, punëtori, konferencë, ngjarje kulturore e sportive. Posedimi i certifikatës për imunizim të paktën doza e parë e vaksinës vlen vetëm për personat mbi 18 vjeç. Obligohen shërbimet kompetente të inspektimit në periudhën e ardhshme të intensifikojnë kontrollet me qëllim të zbatimit të respektimit të rekomandimeve preventive dhe masave lidhur me COVID-19. Fillimisht një ditë më parë u caktuan masa kufizuese vetëm për rajonin e Tetovës. Për shkak të shifrave të larta me koronavirus, por disa orë më vonë, qeveria pas rekomandimeve të Komisionit për Sëmundje Infektive, masat i zgjeroi për tërë territorin e shtetit.